Bine, să dobim analizate subiectele politice. Nu că să dobim doar analiste pentru vece, al megerate, analiza dobim ne baste capacitatele intelectuale, ce chemi, intelectuale, ce chemi. Sepse na i dim zonat edhe na e spujm. Sistote frëk katoliku, Kosova? Dardania. Dardania është në prag të ndryshimit të identitetit, a ke gjithë dënëncim? Paka shumë, ashtu e ishte. Leti. Mun vjen e not frëk, veç pak shumë bërri, su më kërë lukë, që të më kërë. Jepë. Mun vjen frëk e note, mas i këtë bot, a kanë sundu të na, qësh nuk ja qiva nonën, me pas sundu edhe Anglia burë. Krejt, hajde, këtë cenë mës kishin bo, dë shkolla i kishin lonë dë qytetet bukura për kuqën e syrit tem. Tem. Anglia. Ti, nënqim, adin i din që të sen edhe e fort kopil, adin të rrug. Dardania është, perindimara nuk është? Dardania, të them të drejtën, nuk është. Nuk është as perendimore, as lindore. Me një fjallë ne kemi mbetur as. Mirë. Qëka është perendimore? Perendimore... Të jetosh në frym perendimore. Të frymosh në mënyrë perendimore. Kjo është ëndra ime doni. Qa është përëndimore birë mësë filizëfë, po është kanë ki? Përëndimore, se nuk e kuptën që jenë, përëndimore do të thotë të jeshe liberal. Liberal qa është birë? Liberal do të thotë... sa pytjen... Pra, dhe me thënë, po më pëlqenë, me si e kuptën pytjet të tjera. Dhe me thënë, liberal do të thotë të jeshe i hapur ndaj ideve të reja. Të pranosh mendimin e tjetrit. Kjo është liberali. Liberal dhe me lonë këka, vjen djollit të shpija dhe i thotë bovës bovë, pejse të dhënë jam gej, kjo partneri jam, edhe rezervëm ati kënë një sëllë përdoshma se kjera me të qpu fërt me muzik lajë. A, këmë tonë kime gjithë te, bovë. A, që kja, për bjen që kja? Pa. Okej. A, dhe në që të ingjën mos me pi vetë, para mi au pasit dostave. Paka shumë. Gjizë. Ja, zdija në konvenën në qimjet. Frak, më falj, demokratik qaj bjen? E dinë se e kom nisi la kështo, po kur se di qaj bjen? Demokracia për kra... barazin sociali. Ja, e që është barazia sociali? Barazia sociali... me gjitha të pyti interesante, po... Barazia sociali do të tëtë ku as njeri nuk është më superior se tjetëri. Dhe në asjeta se që... A pe që mahat me më bota atë luft, të jasë që i mudrë njënë e tjetërët. Mirë, se këto gjera janë më të thella. Pra ideja është, gjitha se ti e kuptan më mirë, ideja është të gjim një sistem dhe ta përshtatim në jetën tonë shqiptare, ha? Ta bëjmë tonën, ta adaptojmë, pa na krijuar probleme. Neve në shkon ma shumë kompenzimi. Për shemëll, e merë një banis, jep një X5, një 40 bojlira ka 400 litra, një agregat pa zhurm, adin që si variantin e venajit. Pa, mirë, se kopëtave asti. Dhe gjo, pra ideja, se shkuam shumë se vatit, ashtë dolem të bojlira të këto. Pra ideja është, të prajnojmë një sistem, se mos të arrojmë, bota ka shumë sisteme, ka shumë ide, ka shkrua libra, d'akord, dhe i kam promovuar ato, edhe pse, si që që thema herë, si që nane, si që thema herë, tem të drejten, shpesh këto vlera ja kanë qi nane botës. Brejnë vajshë jetë nga bojë nënqim, e në kopilje, të vol që shtë, nesër mas të veç kur të zhe, Liridoni, Atleti, Gigja, ju mbo pionerat revolucionit, kërk 70 vjen të bravë. Abirë, nale, shuj, lebi, se shumë tema të furtë o karre, rrëhë, abirë, në një qëteme, e që të këshumë posa ka i bërek, së nash bërë në kështë pikari. Bërek është luks në këto kohërat e erëta. Shqeta që tjetë, pra do të gjemë një sistem të cilin ne mund të adaptojmë, pa krijuar probleme dhe të dashur spektator, ne e kemi edhe një ide, më konkretisht do organizojmë apo do bëjmë disa skeqe për ju dhe unë do e bëj regjinë tyre. Shiqojeni. Hit me baby one more time. Po, mirë. Kompenzimi. Po, kompenzimi. Shiqojeni.
Mirë, atëre, do me dhe skenare e t'janë. Këtu cili e ti... Mirë, atëre, Gjitja, ti do e luash profesorin. Në regull, në regull. Do e luash profesorin, nuk do bësh për një mend profesor. Në regull? Narkoman profesor, adin. Po, mirë, do e rehabilitojmë figurën për një 5 minuta. Adin, në regull, ashtu. Qire, më rinon. Atëre, urdhëra, tekstin e skenari profesorit. Atëre, leti, ti do e luash studentin. Urdhëra. Ti do e luash babën e studentit. Të qifësha, bo. Hadi, jepi. Atere, në regull, jemi gati? Atere, 5, 4, 3, 2, action! Nga dalë. Leti. Qa e bërë, ka shkaluar. Pra, është fjalla skeqi, jo boks. Më dëk që një vatë gungën, gungë, që ta më... Koncentroni, ju lutem. Atere, 5, 4, action! Qa ki dio lem? S'po ma lem prof adhajt, qa bob. Cili profesor? Profa i mardha një vendor komptare. Qi shë mardha një vendor komptare, më fërë? Që bobi e krynë tash? Që që kjo zyrja e profas? Tak. Hyri! Mirë dita. Profesor Gjigje. Kjo është djali jem. Është student shumë i mirë. Asë nuk zemë femna. Asë nuk ngrej barim. Asë nuk penujt fëtëft. Va në kohë që nuk e ka dhonë notën e mirë. Gjepitash. Djali jutë është obes. 7 tonë delfin bishti borë. Nuk i kam miri tu veqen. Që t'ja se zbohet nami? Nuk i të ndoj parimet e mija. Që t'ja se për burë se ka? Jo, se nezër mas nezër e merë tjetërin qaf. Qëtëro? Që t'ja veqe, merë pije një kafe. E, ta shukry, ta shë pije një kafe, rengi një robë, së problemë. Ama indeksin! O, indeksin ama unë. O, bjerë me kjesha është, bërë. Kjesha. O, kry. Qif shaf mine nënës, këj trëp t'i kësha qi. Ne? Gjasht hamburgera pa luveni, modrin t'i kësha qi. Këtë gopë t'i kabirës t'i kësha qi, mërana t'i kësha i... Regole, Gjigja, se nuk është kjo pjesë e skenare, qka t'u? O, bjerë, edhe është djallem, është da bjerë. Te famili. Mirë, me mito. Mito Kutalli! Pra, rrëshveti dhe ngritja e personave të cilet nuk kanë kapacitet, atëre kjo na qënë drejt cilë sistem? Homba lomba. Përshë? Homba lomba, dibi dibab. A, po, shtive bjeri të ako që nuk di, shti? Atëre shkojmë me skeqet e tjera. Aksion, hajdi. Gja instruktore, nëse djali im e merë lehen e kerit, unë dhe familia ime jena shumë të privilegjume dhe shumë të konsiderat kena. E nistesh, të them të drejten, djali juaj është një idiot i vërtet. A ke qështë? Bashdo. Sa rota i ka makina? Gjiklosa, din mi pos 6 rota, a mo nuk o kerë për fukare. Bravo. Pandes, bo. Dhe me thonë nuk është kjerë instruktorve, se juve ju ka shku jeta me dëshkoda, be rëpti qipësha. Si pëmë shanë mëre, o frak? Mose e fyej, vetëm luaj e situaten. Ajde. Bab, a po mënuash me hi në kjerës tash? Po, veç qenë ma derën dikush, të del pe anejshet një ma me hi se s'moj. Një moj, në tjallit. Hadë ka dalë. Do të me shti komon të forën, a? A djathën atë majtën? Djathën bre birë jam, djathën. Qështu, a? Po. Vish ka dole, ka dole, mësë më shtu, se... O, ngarqë, a po dalë ngarqë! Ajde, e... O, mësë ma prek, mëre bëthën e gja instruktora, e po dalë ti. Pa, ajde, mëre him, nene? Ka dole. Shtu. Mësë më shtu, se hi vetë. Ajde, ole, për të shumë shtu. Bravo. Ajde, Hajde.
A do të këtë kohë mërë? Po, po, krejt, krejt do të. Ja, po. Ja. Gre. Bra. Po, pëshele, bjene. Jo, pjetë. Kadole, tre. Hai, gata. Așa, bravo. Haide pe rai. Haide pe rai. Haide, urime. Urime, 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 urime. Gino. Bravo, bravo. Rezul t-aș bine. Eu mun ce-i lță, dă ta vet me doli. Ui, mă, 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 zil, mă, zil. Hai, leti. Ce, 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 frit. Ai kici të prefuni. Ce? Yes, jo, jo. Prit, prit. Prit, se e gjibri, stash. Ej, djeta! Dona. Biti dhe një. Skalpel. Që që skalpel? Qa? A ti lipi me dhe një. Hajt, bra, hajt. Qo? Qo, qo, qo? Qo ka doni? Shuman, shuman mëre dorën. Ol, shu dorën! Shu e frimën mëre! O, manzuri dorën! Oj! Uj! Kuk! Ja, birë, birë dush me dollë, birë. Mua me dollë, apeta? Buna, feve. O, taci. Ka dole? Ka dole. Kapi, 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 kapi. Qo, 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 qo. Doli, doli, doli. Mere, në të në qizë, në të në qizë. Ka në qizë. Ashtë. Ka në qizë. I hoqe? Po. Hajde, hen. Mere. A petë dhe ija? A petë? Po. Dinë greje, dinë greje. Hajde, shpejt, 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 shpejt. Veç ti, veç ti, shpejt. Bravo. Bravo, hajde. Hajde. Hajde, jo, jo, s'pon, s'pon. Pit, pit, tre, dy, një, hajde. Ashtë, bravo. Mira, mira, mira. Mira, këtë që. A me dhejst, ashtë, ha? A kështë mujt dhe uj me maqit? Pak i uj. Yes, ka. Ndeze, o, pesh. Shumë i trash, ha? Da, i ka refleksit e shpejt, ha? Djolla? Opa. Si speciali në nëtëve, edhe në nëtë jo është për ti mirë, e ardhin të na ishtot edhe apetiti, edhe në nështë të hadin shamët krej shtë botë si të pi. Masota, masota, ndimaj një tjallë. O, u mësu bëja ku mble një BMW M3, benzins, e u mësu në të s'ko faj. Jes, ja ki ble. Po du mja ble, qëtash, po du për dit lindje. Jes, s'pa dë mja ble, heç për dit lindje. Pa i këm dëshirë mja ble. Vazhdoni! A me dhez? Po, dhez. O, qëre, që? O, bre, nuk është bre për lejet kjerit kë? Nuk është? O, i kena rrugë të ngushta, se dhëtë mja zhenu pak, se kë të fshin. Të fshin. O, jo, bre, se nuk është bre që aje të e po që ato... Në... 500 anë. Jo, bre, dhe lejnë helikopterit jepi. Hajde, për hajtë. Ashtu, urime, pra me një fjallë. Doni! Ka shku për lesh njërzia. Guzhë bëjsh tash. O, birë, që shme dojnë më repikirët s'më mojë? Atëhere, cilit sistem i takojmë? Cilit sistem në ripër shtati? Ngo, ngo. Këshere më rëtë të ngellosh në përshirë, fra këshere të shkom full për sisteme, po të shia sistemet e nonës. Mire ke, Leti. Atër shkoj me eksperimentin e radhës. Bajza. Ni, tash jemi me eksperimentin e radhës. Hajde, bir. Ja, bir, Froke, tha për ty me krimi më shu. Mu, për mua? Po. Une, a tha Froke? Po, po, Froke, tha. Po, eke. Fart. Fart. Atëhere, përshëndetje. Mirë dito. A jeni të vakcinuar? Vakcina o rranë, Covid-i o rranë, vendvendusja o rranë, jënë qashtë. O, këshirja bothën qasojnë a birë, këshirja bothën? Uesh. Sha. A jeni ju të vakcinuar? Po, jam i vakcinuar se unë jam koni ngullë të në malë, atin e më kara shpesh me marë vakcina.
Jo, jo, e kisha fjallën për COVID-19. Renësht, renësht kjo. E ma shtrim për popullin, jo më qverti. Është rënë COVID-i që shpo thot edhe këj kolega em, se këto e kam bovish për me shqit vaksina, për se në djetër. Te lumë këja. O, kur më bënë ma, të e motra jute? Ty nënqimi kur erdë me mikrofon hini pak parane, qatere të bëna. Po, ek me bëjqit për cëve, ek me më sëmë bështila, heki. Atere loj të këndshme. Mat, yes. Yes, këka matë. Ja, në që. Ismail Qemali, këngre rabi, edhe këtë jetëri mi gjeni qashtu njejtë, që a jupi të katerë skankin, a që këta vlezërit vrashi krytë është ti që njoni prej tyne nuk u konë diler. U konë, vlaqka, u konë. Po lejbe këtu sene, po më zëmbla dhe lahile sistemi politika. Gjepi, o, aver, gjepi! Kush janë vlezërit vrashëri? Jënë këta që e kanë këtë rentakar vrashëri, a janë qëta? E që a jupi? Që e bin kështu si jemi redhjema nuk e një. Migjeni? Migjeni është këj këngëtari be gjurmet. Ismail Qemali? Ismail Qemali është i trajneri Prishtinës. A, së një ujë nuk ja ke qëllu. E më hafërt mu të lëmbasja. Rekma, i raketë. Sënë të njoni polizet me vetë vendosje. Jani me kom vetë vendos me dhezë dhe me ecë poshtë. Krejt, mu të mu të shemë kështu. Me të ju vetë dhjë. Si qëto, Miza, më lojten. Që atojnë, Miza ngonë mas pares, apo? Që ashtu të thujnë, valla? Ta, pa dhe i dione. Aje për me, ha? Qu, hajde. Hajde, hajde, se këto veç jenë e ki. Hajde, shkojnë. Hajde, nisë ti. Dhe që kom njëse për nëne, edhe i kom thonë vlaqko, qëtë me dy hamburgjera dhe odjme në majonezë. U lak, Ljoshka, o Bob, u lak, se femrave majonezi nuk ja u bom fart. Babo, dy hamburgera, 6 Coca-Cola-t ftofta, fafarona, 2 fishek majonez. Iku, Ljoshka, tha, po shkoj dhe në veci, iku, amo hamburgera ti ka pagu. Ylli? Ma ka quajt Lomja Perini. Kështu pak pesh? Po bre, a zherët s'pëm ha Ljoshka për kitë farpuna. Garan që kjo është, nuk për di. Qka të nalëma për me thonë, bol masë, s'po mëj me hangër. Dhe shporja. Në që se i kësha pos, ka 300 euro në dite për fast food, isha kod njeri ma i lumëtër në Prishtinë. Jo për këse ushqime që ti jep mje, ko këse salata e gjellëna, këse ushqime spitalit, po fast food, babo. Fast food, pomfret, hamburgera, fafarona, majonez, onionsa, Coca-Cola, që si se ne bom. Cili sistem politik në ashka neve si shëqni? Su gjuku. Tash që po vjen vera, do më onë full femna, a në veshën ngësht për citën, që si më parfim ka 5 herë, me të në kry nuk i kam. E që ka i në të bo me frokën? O, kur gjeve, këta vejonat që i kam bo kë 40 e në metë pa martu, i në siluka, jë me bo sisteme, jë me nërru botën, jë politika, jë zdi shka me onë kap me rëqina e sen, për, se për mnina i ka lajle gëpë një qenë. Ti shfar me nimi ki, cili sistem nashka në mashëm neve? Po loj ratë, me nejtë ratë, ti? Unë jë ma liberal si natyru. A, ti biri mamit, se dhe jasë shtu menën. Falimderit. Me të mek, edhe në në të ofendova ti përmak dhe me të mira, ka për mërët qia në onën. Kemi eufori, asë gjëtë kjetër. Nuk kemi punuar sa duhet me dërdanin tonë. Nuk kemi mbjellur elemente patriotike të shpirti i rinison. E Halle? Halli kam aplikuar për visë punë në Gjermani, pas një muaj e frokur në Frankfurt. Qka do në me punu atje? Profesor i latinishtës. Hamal, pun, krahu, jam i zhgënyër nga kjo vend. A bo në eksperimentën në qimë? Pa tjetër, që jeni nëni? Unë e menoj që shqiptarëve i vynë liberalizimi. Edhe une. E morra të nëllës. Liberalizimi, e?
tung tung.